Një tjetër argument I ekzistencës së Allahut është ai I rregullsisë dhe I qëllimit final të krijimit. Në gjithësi, shikojmë një rregull të pashoqë. Çdo gjë është krijuar dhe organizuar në mënyrë perfekte. Ekziston një harmoni e plotë në çdo element të universit. Këtë gjë e shprehin qartë edhe studimet shkencore, që edhe në ditët e sotme akoma nuk kanë arritur të gjejnë formulën e përgjithshme të këtij sistemi krijues të mahnitshëm. Rregulli dhe organizimi I tillë tregojnë për një qëllim dhe funksion të caktuar, dhe asesi nuk mund të jenë në mënyrë të rëndomt e të rastësishme. Në çdo objekt apo element në univers, bie në sy një qëllim final, një synim, një dobi të posaçme, këto për ato objekt, si dhe fakti që në ato objekt ndiqet një rezultat. Edhe në një molekul, nuk vërehet kotësi, mungesë qëllimi dhe kuptimi. Gjithashtu, nuk shikohet ndonjë situatë që do të konsiderohet shpenzim ose shpërdorim materiali apo energjie. Qielli që na mbulon, na mbron nga rrezet dhe objektet e dëmshme qiellore, uji është burimi I jetës, gjethet e pemëve thithin dioksidin e karbonit dhe na ofrojnë oksigjenin, dielli na ndriçon, na ngroh dhe I jep jetë bimëve dhe çdo gjëje të gjallë. Këto funksione apo qëllime nuk mund të jenë vendosur nga vetë materia apo krijesat, pasi ato nuk e zotërojnë në vetë dije të tillë. Për shembull, organet e trupit të njeriut kanë disa funksione. Zemra pompon gjakun, stomaku përpunon dhe tret ushqimin, truri është qendra e informacionit dhe kontrollit të trupit, e të tjerë. Këto funksione dhe qëllime nuk I vendos as vetë njeriu dhe as organet. Po të ishte ashtu, njeriu mund t'i ndryshonte ato kur të donte. Edhe vetë organet nuk e bëjnë dot një ndryshim të tillë. Sa I përket smundjeve, ata lindin nga prishja e funksionit ose mos kryerja e tij e plot, dhe nga shkaqe të tjera të jashtme. Edhe nga rastësia nuk mund të jenë krijuar dhe vendosur. Përndryshe, do të ishte si shembulli në laboratori kimie, në të cilin gjenden lëndë të ndryshme kimike, si acide, baza, metale, jo metale, kripra, okside, dhe në një moment të caktuar, këto lëndë të derdhen nga provëzat apo enët ku ndodhen, të përzihen me njëra tjetrën e të formojnë ilaçe, barna, që shërojnë sëmundje të ndryshme në mënyrë të rastësishme e të rëndomë. Sigurisht, askush me mendje të shëndosh nuk do ta besonte diçka të tillë. Atëherë, edhe gjithësia, universi, ka një krijues që e ka krijuar dhe projektuar në një rregull të caktuar, duke I vendosur çdo elementi të saj në një funksion dhe qëllim final. Ky krijues është Allahu Xhaleshanu. Në Kur'anin famullart, Allahu I madhëruar thotë: "Në krijimin e qiellit dhe të tokës, në ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argumente të qarta për ata që kanë arsye dhe intelekt, për ata që Allahun e përmendin me përkujtim kur janë në këmbë, kur janë ulur, kur janë të shtrirë dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qiellit e të tokës duke thënë: Zoti ynë, këtë nuk e krijove kot, I lartësuar qofsh, na ruaj neve prej dënimit të zjarrit."